Burime konfidenciale nga AKU kanë bërë me dije për Pamfleti se prej 10 ditësh sektori antidrogës në bashkëveprim me krimin ekonomik dhe Europol ka nisur një hetim për 17 inspektorë dhe ish inspektor kontrolli të AKU-s me shërbim në pikat kufitare doganore. Hetimi ka lidhje me denoncime, dëshmi e prova paraprake se këta inspektorë që merren me kontrollin e hyrjes nga importi të produkteve dhe lëndëve të para për ushqimin, blegtorinë e bujqësinë kanë lejuar futje në Shqipëri të farave të kanabisit. Këtë kalim inspektorët e kanë bërë duke I pranuar me formular vetë deklarime false prej firmave që importojnë farëra bujqësore, duke I shoqëruar me akt kontrole po false, sikur janë farëra bujqësore. Farat e kanabisit janë fshehur e paraqitur në pikat kufitare doganore me ambalazhe etiketa false në gjuhë huaj, si fara domateje, speci, sallate, foragjerash e bimësh të tjera. Për këtë mundësi kalimi është shfrytzuar kompetenca ligjore sipas të cilës verifikimi I etiketave, origjina dhe monstrat ushqimore bujqësore në kufi bëhet vetëm nga AKU, ndërsa dogana verifikon formalisht vetëm sasinë që futet për efekt taksesh doganimi. Sipas informacionit nga AKU, thuhet se në bashkëveprim me doganën, grupi hetimor ka marrë raportet e kontroll hyrjeve që 17 inspektorë ish inspektorë të AKU-s në kufi kanë firmosur në 2017-2020 për 11 firma shqiptare që importojnë farëra bujqësore, tre prej tyre distributor shumice. Për shembull, gjatë viteve 2019-2020 në pikat kufitare Kakavi, Kapshtic, Hani Hot dhe Muriqan, me etiketa si farëra bujqësore, janë futur kolime farëra kanabisi, maskuar me etiketa blerjeje në Lamja, Larisa, Janin, Selanik, Turqi, Malizi, Itali, Kroaci, Spanjë, duke u futur në listë nga rkesa fidanësh, plehërash kimike e materialesh veterinare. Po, përgjithsisht, importuesit e lëndëve të para bujqësore për trafikun e farërave të kanabisit kanë shfrytzuar dhe po shfrytzojnë pikat e vogla kufitare si tre urat nëpërmet Qafbot në Saran, Trebisht, Goricë, Shishtavec, Borje e të tjerë. Kujtojmë se ky hetim I nisur së fundi në AKU për të shkuar te gjurmët e firmave importuese të farërave të kanabisit si fara bimësh bujqësore. Është rihapje e hetimit që nisi në muajin mars 2018, por u bllokua me urdhër të Fatmir Xhafajt. Nuk dihet nëse gjurmët do çojnë te individ të fuqishëm pushteti e politike, por dim se rezultati I hetimit do dorëzohet në SPAK, I cili nëse konstaton se në këtë trafik ka emra të niveleve të larta të krimit, biznesit e politikës, do ta zgjerojnë me hetim prej byros kombëtare të hetimit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.